Mirëmbrëma, mirë se erdhët në sens. Ka një reformë substanciale në sistemin e arsimit. Sa po përshtaten kurikulat për nevojat e tregut dhe në çfarë forme shkatësit e shekullit 21 mund të përfshihen aty? Cili është sot mësimdhënësi i Kosovës? Dhe si po e transformon teknologjia mënyrën e mësimdhënjes dhe të mësimdhënjes? Për gjitha këto, do të bisedojmë me zotin Blerim Saçipi, dekani i Fakultetit të Edukimit në Universitetin e Prishtinës. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se vjeta. Kështu, çka nuk kupton arsimimi, edukimi? A ka këtu më shumë pyetje se që në fakt kemi përgjigje? Po, në fakt një term mjaft kompleks, cilin ne si shoqëri, si individ e përjetojmë përmes dimensioneve të ndryshme, duke përfshi edhe përvojën e fëmijëve tanë në sistemin e arsimit. Koncepti edukimit dhe mësimit është i ndërlidhur dhe i ndërthurur në përvojat e nxënësve tanë në përshkolla dhe është rrugtimi i tyre gjatë maturimit të tyre drejt përgatitjes për një jetë të pavarur si qytetar të shoqërisë. Cili është sot rëndësia? Rëndësia e shkollimit ka ndryshuar tradicionalisht dhe qëllimi i funksionimit të shkollës ka ndryshuar e ndryshon në një mënyrë shumë të shpejt. Kam frikën po ndryshon aq shpejt sa që ditë më shumë po bëhet më vështirë që ta përcjellim këtë ndryshim. Dhe kjo ndërlidhet me rrethonat shoqërore, politike, ekonomike dhe me konceptin e globalizimit, cilin ne shumë herë kemi trajtuar si diçka më abstrakte, ndërsa sot kam përshtypjen jemi duke përjetuar pak më shumë në situatën në cilën po ndodhet. Sistemi i arsimit në mënyra të ndryshme është mvarë prej funksionimit të zhvillimeve teknologjike, konceptit të globalizimit, si që thash, sepse në një mënyrë ose tjetër ne po ndikohemi prej asaj se çfar po pret tregu i punës, prej asaj se çfar po pret shoqëria. Tani në këtë konkurrencëshmërinë ndërkombëtare, në konkurrencën e tregut, në konkurrencën e zhvillimit të fuqive ekonomike dhe në konkurrencën e nxënjes së hapit dhe trendeve, arsimi gjithmonë gjendet në një presion të papërballueshëm dhe një presion mjaft të madh, e që nuk është edhe lehtë që të përballet me to. Nëse i krahasojmë me vitet e kaluara, me dekadat, themi ashtu të kaluara, një njerëz që kishte një dije të caktuar është vlerësuar me një shoqëri, edhe këtu te ne, po sot duket që s'po ndodh kjo. A ka ndryshuar pikëshikimi për atë se çfarë realisht na duhet njëtë, çka duhet të mësojmë. Dhe pse të rritë sot çdo ditë më shumë duhen me mësu gjëra praktike, konkrete? Ka ndryshuar mjaft shumë, edhe në nivel global, lidhur me misionin e shkollës, apo pritjet që ka shoqëria për shkollën, edhe tek ne, ndoshta me një dinamik më ndryshe, për shkak të rrethonave të funksionimit si shoqëri, për shkak të rrethonave në për cilat ka kalu shoqëria jonë, qëllimi dhe pritja ndaj shkollës dhe arsimit ka ndryshuar mjaft shumë. Dy dekada më herët, pritja kryesore ose shkasia kryesore ka qenë njohuria dhe dija, e cila në mënyrë të drejtë për drejtë ka ardhur prej mësimdhënësit dhe ka ardhur prej teksteve të shkruara dhe prej materialeve. Pra mësimdhënësi ka qenë ai akteri kryesor prej cilit fëmiju ose nëzënsi ka prit që të merë këto njëri dhe të procesoj dhe tjetë në gjendje të riprodhoj. Me gjitha këto zhvillimet që ka ndodhë rreth shoqërive, rreth shkollës, kjo ka shku duke ndryshu dhe kurikulat në nivel të bashkimit evropian, por edhe ndërkomtar, janë orientu drejt kompetencave dhe shkasive të shekullit 21, e që kalojnë për te njohurive dhe dijeve që mësohen prej librave. Fokusi në shkasi, natyrisht, para sistemeve të arsimit, para shkollave, ka sjell sfidën se si do duhet të ndrojmë qasjen e mësimit në mënyrë që nxënësit mos mbetin vetëm në përvecimin e njohurive, por që të janë gjendje të angazhohen edhe në mendim kritik për punim të informacionit e mbi gjitha në krijim dhe vlerësim. Dimensioni tjetër i ndryshimit është në dekadën e tanishme,
është po ashtu e rëndësishme edhe dimensioni social i arsimit. Një gjë që shpesh bie në hijen e agjendës shkasive dhe në hijen e agjendës zhvillimit ekonomik, e që shpesh harrojmë edhe rëndësinë e madhe që ka zhvillimi një shoqërie të shëndosh. Kush më shumë se sa shkolla, kush më shumë se sa arsimi dhe sistemi i arsimit do duhet të kontribuojë në krijimin e një shoqërie të cilat i përket vlerave për cilat është orientu shoqëria, në këtë rast vlerave perëndimore. Jemi të vetëdijshëm që për shkollat dhe për mësimdhënësit kjo nuk është një punë e lehtë, nuk është punë e lehtë edhe për ne të tjerë që merremi përgatitjen e mësimdhënësve, por që natyrisht kërkon një qasje pak më sistemore dhe kërkon një përvojë të nxënësve në shkollë pak më ndryshe prej asaj që kemi pas më herët. E përmendët që ka ndryshuar edhe roli i mësimdhënësit, cili është sot mësimdhënësi i Kosovës? Në raport me këto ndryshime që po ndodhin rreth shkollës dhe rreth sistemit të arsimit, roli i mësimdhënësit dhe pritja prej mësimdhënësit sot është shumë ndryshe prej asaj që ka qenë para 2 ose 3 dekadave. Sot mësimdhënësi nuk e ka rolin që vetëm të jetë transmetues i njohurisë, por që do duhet të jetë në gjendje të krijojë përvojat e nxënësve dhe të krijojë aktivitete përmes të cilët nxënësit do të angazhohen në të menduarit pak më të thellë, në të menduarit kritik, sepse kjo është bota në cilën po funksionojmë. Sot në shkollë të rritë... Më thënë, më rëndësishme tjetë, të themi ashtu një lloj pedagogu, apo të jetë një fasilitus i përvojave të nxënësve, krijues i aktiviteteve dhe sfidave për nxënës të cilë do të angazhohen në këtë menduarit pak më ndryshe se që ka qenë në kohën kur informata dhe mësimi kanë qenë vlerat kryesore në sistem të arsimit. Shto kësaj dimensioni social të krijimit të vlerave, ne kemi një prej kompetencave kryesore dhe pritjeve në sistemin tonë të arsimit, krijimin e qytetarit të përgjithshëm. Me fjalë të tjera, shkolla pritet që me përfundimin e shkollimit të mesëm, ne të krijojmë qytetarë cilët janë të përgjithshëm ndaj shtetit, shoqërisë, individit dhe vlerave për cilat është e orientuar shoqëria në përgjithësi. Andaj e gjithë kjo e bën rolin e mësusit tjetë krejtë më ndryshe prej asaj që kemë pas dy vite ose dy dekada më herët, jo vetëm në Kosovë, por që në vendet e tjera ky transformim ka fillu shumë më herët për shkak të... Në qëfar faze është ky transformim në Kosovë? Në Kosovë, mendoj që është bërë përpjekja fillestare me reformimin e kurrikulave shkollore që ka fillu në vitin 2009-2010, është reflektu kjo filozofi e re e shkollimit në dokumentet tona kurrikulare. Ne kemi kurrikulat tona shkollore cilat janë në vijë me kompetencat e shekullit 21, janë në vijë me modelet e mira të sistemit të avancuar, por që edhe shkenca tregon që prej shkrimit të një politike deri në realizim ekziston një rrugëtim shumë i gjatë dhe shumë i vështirë. Të kuptuarit e mësimdhënësve për kurrikulën e re, mendoj që janë duke kaluar në për një tranzicion, ende nuk shohim se kemi arrit një fazë kur përvojat e nxënësve në klasë janë ato çfarë vërtet e kërkon. Dhe këto na tregojnë edhe vlerësimet ndërkombëtare, të cilat janë të orientuara kryesisht drejt vlerësimit të kompetencave dhe shkasive dhe jo më njëri. Kjo është arsyeja që në testin PISA zakonisht... Ky është një interpretim imi, mendoj që nxënësit tanë nëse do të testoheshin për njohuri, do të shënonin rezultate shumë më të mira, ndërsa testi PISA-s është i orientuar drejt shkasive dhe drejt shfrytëzimit, përpunimit të informacionit dhe krijimit në bazë të saj. Dhe mendimit kritik, analitik, me fjalë të tjera. Vetë logjika e këtyre testeve ndërkombëtare është logjikë e zhvillimit ekonomik, pra logjikë e testimit nëse shoqëritë të tanishme janë të gatshme që tjenë kontribus të zhvillimit ekonomik, dhe për shembull testi PISA administruhet prej OECD-s që ka mision zhvillimin ekonomik të vendeve pak më të avancuara dhe natyrisht vendet që janë në tranzicion si Kosova, dhe Kosova nuk është i vetmi vend që ka ndoshta edhe sukses jo fort të mirë,
por që nuk do duhet të arsyetohet, tregon që sistemi arsimit nuk është duke funksionuar ende në vijim me qasjen e bazuar në kompetenca dhe në shkasi. A ka këtu pengesa edhe tjera për cilëse infrastrukturore apo qka, mësuarit, dhe më thanë, ku është ajo ngjitja kryesore? Të mësuarit e nëzënzve në shkollë dhe arritjet e tyre duhet shpjegohen në varg me variablat, me rrethonat e ndryshme që në të cilat ndodhë mësimi. Duhet pranojmë faktin që rolin kryesore ka mësimdhënësi, dhe cilësia e mirë e mësimdhënësve natyrisht që do t'jep efektin e vetë, por që kemi shumë referenca shkencore që shpjegojnë se të mësuarit e nëzënzve është po ashtu ndërlidhur me shumë faktorët e tjere, edhe profesional edhe social. Nëse marim disa reflektime që ke marrë dhe përvlerësimi ndërkombëtare, shënon që në familjet ku shkollimi prindve është më i avancuar, arritja e nëzënzve është po ashtu më i avancuar. Ekziston literaturë e madhe që tregon se shkollimi mirë i hershëm, do të thotë para sistemi parashkollor, ka ndikim të drejtë për drejtë në arritjet e nëzënzve pak më vonë. Dhe këto janë disa prej faktorëve që nga një herë nuk janë letë të adresushëm, por që kemi edhe aspektet të tjera profesionale, përveç përvojave dhe praktikave të mësimdhënësve, po ashtu me rëndësi është edhe mënyra e funksionimit të shkollës, sistemi logaridhënjës ndaj mësimdhënësve, sistemi motivimit të mësimdhënësve për punë më të mirë, po ashtu kemi edhe aspektet të ndryshme të cilësisë të teksteve shkollore, resurseve të ndryshme që sot janë të patjetërsushme si përdorimi teknologjisë në mësim. Gjitha këto e bëjnë, të në thotë, mësimin e nëzënzve ashtu qëfarë është, por që është edhe një dimenzion më i gjërë që unë e shoh e që në fatkeqësisht ignorohet në diskursin tonë publik edhe në diskutimin e cilësisë arsimit, është krejt ky elementi kulturor, elementi social, të në thotë... Si e interferon? Ky është një fakt shumë i rëndësishëm, ka edhe shembuj të shteteve që kanë shënu rezultatet mira në arsim, ku lidhen edhe me faktorët si për shembull sa libra lexon në një familje brenda vitit, sa libra jashtë teksteve shkollore lexojnë fëmijët gjatë shkollimit të tyre, por edhe mbi gjitha mendoj unë është edhe vlera që ne ja japim shkollimit. Në thotë, sa jemi të interesuar si shoqëri që ta bëjmë presionin e duhur, por edhe ta japim kontributin tonë që sistemi i arsimit të avancohet. Duke sikur të rritë, gjdo herë ma shumë preferojnë një literatur tjetër me lezu, jo ato që është obligative në përshkolla. A ka diçka, dhe më thamë, është problemi të përzgjedhja e teksteve, si e përmendët edhe ju, materialit që mësohët, apo pse kurreshtja për me mësu është ma e madhe jashtë. Po, kjo mund shpjegohet edhe me realitetin në cilin jetojnë sot në zënë si tonë. Shkolla nuk gudzon tjetë më pak arktuse se sa jeta jashtë shkollës. Ose nëse këthejmë ndryshe deklaratën, shkolla do tjetë në gjendje të ofroj atë që farë në zënë si preferon të bëj edhe në jetën e përdiqme. Këtu lidhet edhe zhvillimi teknologjisë, por që sot qasja në informacion dhe marja e dijes është shumë më ndryshe dhe më e letë se sa që ka qenë për para. Sot tekstin nuk do duhet shifet si burimi vetëm i mësimit dhe kjo është sfida për mësimdhënësit e tanishëm. Të në thotë, si të krijojnë materiale alternative, si të krijojnë sfida dhe situata që do të nëzisin edhe kurreshtjen e nëzënzve që të angazhohen në procese bashkëpunuese të mësimit. Sa është dorë me përgatit një mësimdhënës të tillë? Është sfit në vetë vete dhe natyrisht njësoj si ndryshimi në sistemin shkollor edhe ndryshimi në përgaditjen e mësimdhënësve është projekt në vetë vete, është po ashtu e mvaru prej shumë aspekteve duke përfshi edhe motivimin e atyne që i mësyn karierës e mësimdhënësit. A është e pëlqyëshme sot karriera e mësimdhënësit? Ky është po ashtu një nga elemente që po ndryshon. Indikacionet janë për fat të keqë është duke rënë trendi interesimit të maturantëve të mirë,
Tashti ne po e marrim pik referimin notën që suksesin që kanë gjatë shkollës mesme për të orientuar në profesionin e mësuesisë. Një dekadë më herët interesimi ka qenë shumë më i madh, por kjo mendoj është lidh më shumë me mundësitë e kufizuara që trit kanë pas para 10 viteve më herët për punësim në sistemin publik apo edhe në sektorin privat. Sot kur mundësitë janë shumë më të mëdha, sot kur disa profile të tjera, sidomos sektori i shkencave të teknologjisë, ofrojnë mundësi edhe për te kufive të shtetit, sot kur lëvizja në vendet e bashkimit evropian është shumë më e lehtë se sa që ka qenë më parë, rinia po orientohen në profesione që sjellin punësim më të shpejt, por edhe mirëqenje më të madhe. Kjo lidhet me shumë me statusin e mësimdhënësit në shoqëri dhe si ne e bëjmë profesionin atraktiv si shoqëri. Pra nuk është vetëm detyrë e institucioneve që përgatisin mësimdhënës, por është detyrë e sistemit politik, e sistemit arsimor që imazhi dhe statusi i mësimdhënësit në shoqëri të jetë më i lartë dhe më i avancuar se çka qenë tani. Ky status mendoj ka qenë shumë më i avancuar në vitet e 90-ta që është punu në kushte shumë më të vështira se sa që është aktualisht. Dhe natyrisht kjo ka ndikim të drejt për drejt në cilësin e atyre që ne përgatisim si mësimdhënës, sepse motivimi edhe përkushtimi janë dimensionet kyçe që përcaktojnë edhe atë se kush do të jesh në karrierë gjatë punës që do të bësh në shkollë. Ju keni shkruar në tekst juaj, ne kam lexuar diçka për identitetin profesional të mësuesit. Në fakt për zhvillimin e profesionalizmit të mësuesit, edhe keni përmendur disi dy tipa mësuesish, ndërmarsin edhe aktivistin. Ku dalojnë këta tipa mësuesish? Po, është pikërisht një përshkrim i asaj që po mundohemi ta bëjmë. Karakteri i mësimdhënësit ndërmars është një mësimdhënës i cili mundohet i përgjigjet kërkesave dhe standardeve që vendosen në sistem për nxënësit në fazat të ndryshme të shkollimit. Pra, mësimdhënësi ndërmarrës, mësimdhënësi i tillë, është orientuar që të përgjigjet kërkesave të tilla si vlerësimet e jashtme, do të thotë sa po performojnë dhe sa po arrin nxënësit në fazat të ndryshme, duke përfshirë edhe vlerësimet ndërkombëtare. Kjo është logjika e sistemeve të arsimit që për fokus kanë zhvillimin ekonomik, kanë zhvillimin e shkasive që nxënësit pas diplomimit në shkollën e mesme ose edhe pas përfundimit studimeve, të jenë gjendje të funksionojnë në ekonominë e tregut. Të jenë gjendje të jenë ndërmarrës të iniciativave të ndryshme të pavarura qoftë në sektorin e ekonomisë apo në sektorët e tjerë. E kundërta e kësaj filozofie është mësimdhënësi aktivist, që për fokus ka mirëqenjen e nxënësit dhe krijimin e përvojave demokratike dhe përvojave që nxënësin e bëjnë mbi të gjitha një qytetar të mirë, një qytetar të përgjithshëm dhe që secili ka mundësinë e zhvillimit sipas rrugës dhe qasjes së tyre që ata e dojnë. Është reflektim i logjikës skandinave, përkundës logjikës anglosaksone që është më shumë orientuar drejt zhvillimit të shkasive për ekonominë. Ju cilën para pëlqeni, po mendoj. Tashti si e menoni këtë ndoshta edhe kombinimin. Është në dy nivele, po, është në dy nivele, në nivelin personal edhe në nivel të sistemit të arsimit. Po. Në nivelin personal tashti un shkollimin kam bën në sisteme që janë të orientuar drejt qasjes aktiviste, do të thotë në sistemin që i kushton rëndësi individit, zhvillimit shoqërisë, zhvillimit të vlerave, një shoqëri që shëndosh. Ndërsa natyrisht nuk përjashtojnë njëra tjetrën, dhe kombinimi i këtyre në fazat të ndryshme të studimeve do të ishte një qasje edhe ideale, sepse natyrisht se cila shoqëri, se cili shtetë synon edhe zhvillimin ekonomik. Dhe nuk mund të themi që në një sistem mungon tërsisht njëra ose është prezente vetëm njëra, por që është me rëndësi cilën e avokojmë, cilën frym të shkollimit e avokojmë pak më shumë, sepse
andej do të shkoj edhe theksi, edhe i financimit, edhe i zhvillimit, edhe i fokusit të shkollës, por edhe i asaj se simsimdhënëse e shef si detyrë primare. Nëse analizojmë këtë prej perspektivës së sistemit tonë të arsimit, qoftë në nivel të mësimdhënësit, po kjo reflektohet drejt për drejt edhe në qasjet kurikulare. Analiza, për aqë sa onë kom mund të arri, të bëj, të konstatoj gjendjen, duket se ekziston një paqartësi dhe konfuzion se në cilin drejtim është nisë sistemi arsimit Kosovës. Dhe kjo, mendoj, ka orë pak edhe për shkak të pavësis tonë që të vendosim kolektivisht i shoqëri se çfarë rrugë zhvillimit duam të kemi. Ndërsa nuk e kuptojmë qartë edhe asë njërën rrugë edhe asë tjetërën. Po, edhe mendoj është pak edhe si një logjike politikë bërjes në Kosovë që varsisht prej cilave sisteme, prej cilave organizatave, ndërkomtare, kemi qenë të ndikuar apo të ndimuar, andej ka shku edhe zhvillimi një politike arsimore. Natyrisht, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuarat Amerikës se kanë këtë logjikën e ndërmarrësis pak më shumë të zhvilluar, dhe natyrisht është edhe orientimi jonë, si Kosovë, që të rriton tjenë edhe kontribus të zhvillimit ekonomik. Por që është pak brengose, është pak shqetësuse, si pas asaj që unë ko mundu të kuptoj, që është vështirë me gjithë fillin edhe burimin e këtyre ndryshimeve që kanë ardhë në pa në këto 10 vitet e fundit, duke si janë më shumë ad hoke se sa një dakordim kolektiv që ne do t'i kushtojmë rëndësi qasës së zhvillimit ekonomik, apo qasës së zhvillimit social, apo të dyja dhe në qëfar mënyre këto dyja do t'adresohë në nivel praktik. Këtu duhet më marë këto vendime? Këto janë vendime që merren në nivel të ligjeve dhe në nivel të politikave kurikulare. Natyrisht, nëse analizojmë kurikulën tonë, po për te i kësaj duhet këtë një dakordim shoqëror, një dakordim të komunitetit profesional, që mësim dhenë si kur pytet cili është roli jëtë primar në shkollë, a i përveç zhvidimit e shkasive, thot edhe zhvidimin social të fëmisë, të më thonë zhvidimin emocional, psikologjik, edhe krijimin e vetë perceptimit që ne mund të arrim saqet e caktuara, por edhe krijimit të ndërgjegjes dhe përgjegjshmërisë qoftë ndaj ambientit, shoqërisë, shtetit, individit, familjes, apo edhe më gjerë nivelit të... A ka lidhe kjo, po ashtu a lidhe kjo me ata që keni thanë ju, për rëndësinë e profesionalizmit, po dhe duhet në rol edhe identiteti një mësimdhënësi? Kjo drejt për drejt lidhjet me ata se kush është mësimdhënësi që ne kemi në shkollë dhe kush është mësimdhënësi cilin ne synojmë të përgadisim në të ardhën. Në munges të këti debati në nivel të politikave më të larta, natyrisht kemi shumë konfuzioni në nën sektor tjerë të arsimit. Edhe në programet e përgaditjes së mësimdhënësve dominon logika e zhvillimit të shkasive, zhvillimit të përmbajtjeve akademike, sepse edhe ajo është, si me thonë, primare si synim i Kosovës që duhet zhvillohme ekonomikisht për qenë edhe një shoqëri pak më e fuqishme. Tane nëse i këthehemi analizës së kësaj profesionalizmit dhe identitetit profesional të mësimdhënësve, janë dy gjera që ndëllidhe në atës se kush jam unë si mësimdhënës. Është dimenzioni personal i qenit të mësimdhënës, apo identiteti personal dhe identiteti profesional. Me fjallë tjera, si e sho unë rolin tim në raport me nëzënsit, që është identiteti ose pjesa identitetit profesional, dhe pjesa identitetit personal ka të bëj me atës se kush jam unë si individ. Po. Ne këtë nuk e shohim shumë në punën tonë të përdiqme, nuk e shohim tek mësimdhënësit tonë, por atë qëfar jam mundu të avokoj në këto diskutime tona është që vërtet nëse do të kemi njerës që e kanë motivimin, që kanë përkushtimin, e zgjedhin profesionin për shkak që ju pëlqen puna me fëmi, dhe arrim që ne të zhvillojmë gjatë përgaditjes e tyre, por edhe më tej gjatë karierës e tyre, ta zhvillojmë këtë përgjegjshmërinë ndaj fëmisë dhe profesionit, mendoj që pjesa tjetër e shkasive dhe përmbajtjeve do të zhvillojë shumë më lehtë. Ashtu dhe ky aspekti, kush
kush jam unë, ose ky identiteti personal, ai që kryon modele nesër të nëzënsit. Po, pikërisht në rast se ne do të kemi qysh të këmësim dhënë, si këtë qasën e kombinimit të këtyre dy pjesëve të identitetit, natyrisht që kjo do të reflektohet në raport me punën që bëjnë në klasë. Sepse ne me vedije, ose në vedije tonë, mbajmë sim atë që dim, po. Ndërsa pa vedije, mbajmë sim atë që jemi. Po. Dhe këtë jam mundu të analizoj edhe shumë prej punës që kemë bo me mësimdhënës, me mësimdhënës të arshëm, për të po se si këto dy dimenzione ndëlidhen dhe çka është ajo që i prodhon një mësimdhënës të mirë. Apo provoni mi zbatu këto edhe në fakultetin e edukimi? Edhe në fakultet rrugtimi reformës e donë kohën e vetë, por që natyrisht jemi në fazën tash që është koha që diskutimi dhe zhvillimet bëhen në këtë nivel. Ndryshimet programore deri në prodhimin e kuadrove të reja dojnë një periudhë prej 10 viteve që të reflektohet produkti i ri, por edhe ndryshimet radikale në përmbajtje natyrisht do duhet pak të analizohen gjatë procesit dhe do duhet kemi këtë dakordimin kolektiv edhe shoqëror për atë se çfarë po bëjmë mësimdhënësit. Ne kemi sfidën që këto ndryshime nuk mund të bëjmë edhe më shpejt sa që kemi mendu, sepse reflektimi jonë si institucion është që nëzënsit e shkollave të mesme që vinë në studime për tjenë mësimdhënës, kanë nevojë që të plotësohet edhe aspekti akademik e që merë një pjesë të madhe të hapësirës tonë për t'i adresu këto dimenzione tjera që janë shumë të rëndësishme. Me gjithate, gjatë këtyre viteve të fundit... Qa do më thanë kjo që kanë nevojë? Po, kjo është mund shpjegohet shumë letë me qasjen që këtë du të shohim si një cikël që produkti që ne e marim është indikacion dhe natyrisht që do duhet përpunohet për nëzirë një mësus më të mirë. Pra në rrasë se ne marim prej shkollës mesme cilësi jo shumë të dëshiruar ose jo të mjaftushme në dimenzionet e njohurive të tyre akademike në fushat kryesore, po marrë shembull gjuhën, matematikën, shkencën, natyrisht që në gjatë studimeve dhe përgatitjes së tyre si mësimdhënës, kjo do të jetë një sfidë për ne, sepse kjo nënkupton që ne nuk mund të përqendrohemi në aspektet pedagogjike, psikologjike, didaktike, aq sa do të mund të bënim në rast se neve na duhet që të plotësojmë këto njohuritë akademike që vinë të mangëta ose të munguara prej sistemit shkollor. Kështu që kjo është një cikël që varet prej faktorve të ndryshëm dhe natyrisht ne edhe tani këto vitet e fundit jemi mundu të bëjmë disa ndërhyrje në program në vazhdën e këtyre diskutimeve që po bëjmë edhe këtu, që të shtohet dimenzioni i aspekteve etike, të përkushtimit ndaj profesionit, aspekteve të shkasive të hulumtimit, kërkimit informacionit, aspekteve të krijimit të cilat kanë qenë të mangëta, por që nuk mund të njërojmë edhe fushat të rëndësishme akademike, qoftë ato disiplinat tradicionale, pa të cilat natyrisht edhe mësimdhënësi nuk mund të funksionoj. Kështu që është një rrugëtim mjaft kompleks dhe mjaft i gjatë dhe ka po ashtu në vetë vete edhe në sistemet. Se cila halë këti sistemi duhet me funksionu përvek që me... Po, natyrisht, kush jemi ne profesorët që punojmë, kush janë nëzënsit që vinë, cilat janë kushtet, mbështetja dhe gjitha këto aspektet cilat janë pashtu të rëndësishme në krijimin e një produktit të mirë. E si ka ndiku ky qëndërzimi i përgatitjes së mësimdhënësve nga fakulteti i edukimit? Më thanë që vetëm fakulteti i edukimit prodhon mësimdhënës, ndërsa fakultetet të tjera kjo, në gjithate, është një përpjekje e përbashkët. Nëse marrim përgatitjen e mësimdhënësve të fushave të ndryshme lëndore, tani në këtë dekadën e fundit
sistemi aktual është që mësimdhënësit do duhet përgaditin ose të përfundojnë përgaditjen e tyre akademike, pra të profilizohen në një fushë, me fjalë tjera të kenë një diplomë bachelor në fushën përkatëse lëndore, dhe pastaj të vazhdojnë studimet në aspekte didaktike, pedagogike, psikologike, por edhe praktike, e që është detyrë e fakultetit e edukimit. Me që është një sistem që ka fillu zbatimin para 10 viteve, nuk është se kemi një produkt shumë të madhë për të bërë një krasim empirik në rast se ky sistem i përgatitjes së mësimdhënësve është më i mirë se sa ai që kemi pas para prakish, por ajo që dihet edhe që mund të argumentohet është që sistemi para prak ka pas fokus anën akademike, ndërsa mangësia kryesore ka qenë përgatitja e mësimdhënësve në dimensionin pedagogik, psikologik, po edhe në aspektin praktik. Nëse lidhim tash me diskutimin e asaj se çfarë pritet prej mësimdhënësit sot, mendoj që secili mund të kuptojë relevancën që theksimi dhe hapësira që është kriju aspekteve didaktike, psikologjike dhe praktike ka qenë më së nevojshëm sepse kemi kalu në fazën që përtej njohurive akademike mësimdhënësit sot është sfidu dhe sfiduohet prej nxënësve të cilët kanë qasje në njohuri shumë më shpejt, prej nxënësve të cilët i ekspozohen shfrytëzimit të teknologjisë, e mos flasim prej sfidave të tanishme të zhvillimit shumë të hafshëm teknologjik të cilin ne nuk mund të dim nga po na çon. Pikërisht ky zhvillim teknologjik që duket e ka tash ka shpash këtë nevojë në më ndryshuar ndoshta edhe metodën e mësimdhënies. Meqense mësimdhënia po merret edhe jashtë shkollës, janë bë apo planifikohen ndryshime në mënyrën e mësimdhënjes? Po, me ju këthy, shpjegimi dhe në thotë si po shkon realiteti në klasë, krahas projektimeve politike dhe dokumenteve tona kurikulare. Kjo mendoj është ajo sfida me cilat po përballet sistemi shkollor. Dhe në thotë, në realitetin në klasë, nuk po shohim edhe shumë ndryshime në raport me atës se qëfar kërkohet prej kurikulave, qëfar kërkohet me standardet e mësuesisë. Dhe kjo mund shpjegohet ndoshta edhe mos përkrahjen që me cilën mësimdhënësit tanë përballen në formën e kushteve të cilat i kanë në shkollë, me mungesën e madhe të resurseve të ndryshme, materialeve të ndryshme, mundësinë për të kriju materiale brenda për brenda shkollës. Dhe ne do të duhet të kuptojmë realitetin në cilin funksionon shkolla jonë, por që nuk mund të ignorojmë realitetin e jashtëm, i cili mund të përshkrohet si një botë e cila është mjaft komplekse, në ndryshim të paparashikueshëm dhe me një ambiguitet të pashpjegueshëm. Do të thotë, kjo është realiteti shoqëror në botën në cilën ne po jetojmë tani, dhe natyrisht mësimdhënësit të duhet të përgjigjen në mënyrë të drejtë për drejtë kësaj, sepse është përgjegjësia e shkollës që t'i përgatit në nxënësit për të jetuar në realitetin e tanishëm. Ekzistojnë shpjegime në për cilat ka kalu ndryshimi i profesionalizmit të mësimdhënësve në përbotë, një generalizim i përgjithshëm, dhe janë katër faza kryesore. Do të është faza e para profesionalizmit, në kohën kur mësimdhënësit thjesht ka qenë ai transmetuesi i njohurive tek nxënësit, është faza e profesionalizmit autonom, kur mësimdhënësi është dashtë vendosë çfarë të bëjë në klasë, pa ndihmë prej jashtë, pa ndihmë prej kolegëve, pa ndihmë përmes zhvillimit profesional. Mandej është faza e zhvillimit të profesionalizmit autonom, ku ne si mësimdhënës brenda për brenda shkollës do duhet të bashkëpunojmë, të ndajmë modelet e punës, të ndihmojmë njëri tjetrin, të vëzhgojmë njëri tjetrin, të ndajmë rezultatet tona, të planifikojmë bashkë. Dhe tani jemi në fazën e post-profesionalizmit, apo profesionalizmit post-modern. Është ky realiteti tanishëm cilin po e shpjegoj. Nëse analizojmë praktikën e mësimdhënësve tonë dhe realitetin e cilin e kem në profesionin e mësuesisë, unë kisha me thonë që ende në formë të mirëfillt nuk kem arrit të kalojmë në fazën e profesionalizmit kolegial, ku mësimdhënësit punojnë bashkë brenda shkollës, i kanë mundësit për bashkëpunojnë, ku mësimdhënësit kanë mundësi të ndihmojnë njëri tjetrin në zgjidhjen e problemeve, angazhohen në zhvillim profesional. Do të thonë ende jemi në fazën e mësimdhënësit autonom.
Po, kjo është një vlerësim paka shumë prej punës time që jam mundu ta analizoj prej kritereve, kjo nuk do duhet merret si gjykim ose para gjykimi mësimdhënësit, por është realiteti i profesionit tonë. Dhe unë mendoj që Kosova dhe sistemi i arsimit do duhej ta merë këtë pak me ma seriositet, sepse ne mund të promovojmë sa të duham që i kemi ligjet e regulorët e kurikulat në vime praktikat e bashkimit evropian, ose edhe modeleve caktuara të mira në përbot, dhe kjo është e vërtet, por që ne do duhet shohim se cili është ky identiteti profesionali mësimdhënësve dhe cili është sistemi jonë që e përkrah këtë... Po, ekzistojnë edhe kontrola në punën e mësimdhënësit, për shembull, prodhohet, më falni, ose ju krijoni mësimdhënës, po pastaj punën e tyre kush merret me kontrollimin e punës së tyre, apo zhvillimin e më të tjeshëm profesional? Nuk ka një model uniform, ka sisteme të arsimit që janë të orientuara, dhe kjo lidhet me ato dy qasit të sistemeve të arsimit, sisteme që janë të orientuara drejt logikës së zhvillimit ekonomik, kanë kontrole më rigoroze. Ajo që përdoret me fjalë të tjera, standardizimi i mësimdhënjes, do të thotë se cili nxënës, se cili mësimdhënës, nëse nuk performon shkolla, do të thotë do duhet merren masa, krahas logikës që është pak më e decentralizuar dhe fokusi bie në nivel të shkollës. Pra, besimi është më i madh tek mësimdhënësi, që mësimdhënësi e bën më të mirën të mundshme, apo tek shkolla, ku drejtori është përgjegjës për menaxhimin e performancës dhe shteti në një farë mënyrë merret me politikë bërje, me sigurimin e kushteve. Në Kosovë, si në atë përshkrimin që bëm më herët, duket se ekziston një konfuzion. Ne nga viti 2008 me shpallin e pavarësis dhe ligjeve që u desh të miratohen si pako e këti procesi, kem shku drejt decentralizimit të sistemit të arsimit, por në fakt shkolla jonë është ende e zhveshur prej kompetencave profesionale dhe prej resurseve, mungesës resurseve cila apo shkaktohet edhe si pengesë, që zhvillimit kaloj në nivel të shkollës, që thjesht këj profesionalizmi kolegial ose post-profesionalizmi që shkolla ta angazhohet, ta përpunoj informacionin, ta përpunoj këtë zhvillimin në shoqëri dhe të mendoj se çfarë duhet ndodhë brenda për brenda shkollës. Ne kemi një sistem të arsimi, kemi një realitet që më shumë pritet prej lartë dhe politikë bërja po ashtu në anën tjetër e shikon që shumica e punës kryhet në kohën kur hartohen regulativat, kur kompletohet infrastruktura ligjore, dhe tani po të kishim një mësimdhënës të mirë, gjërat do të shkonin mirë e mbarë. Kjo do të funksiononte në një sistem skandinav, por mendoj që nuk funksionon në Kosovë. Dashta edhe diçka për mos t'ja nashkallim edhe prindrit, mos mi amnistu me një farë forme, cili është të prindi një nxënësi kosovare, është i përfshira e në përshkolla dhe ndoshta është kjo, mungesa e përfshirës ti ajo që nuk kërkohet logaridhënje, që me vazhdu me metodat e vjetra. Një prej indikacioneve të kësaj fazës profesionalizmit postmodern është po ashtu edhe roli komunitetit dhe roli shoqërisë. Ne tradicionalisht kem po rolin e prindve në rrethonat më të mira të mundshme në rast se prindi vije në shkollë për të mbajtur një ligjërat ose vije në shkollë për të interesu për suksesin apo ngjecjet e nxënësve. Por ajo që kërkohet sot është që shoqëria, komuniteti është presioni më i madh që mund të bëhet një sistemi shkollor. Në rast se pritjet prej shkollës të komunitetit janë që gjëra do duhet adresohen, besoj që kjo do të ishte shumë më e fuqishme se çfarë do qeverie, çfarë do ministrie që do të mund të jetë interesuar për ndonjë ndryshim në sistemin e arsimit. Në rast se ne interesohemi për shkollën vetëm atëherë kur kemi një problem tonin, kur fëmiu ynë ka një sfidë apo një ngjecje, atëherë kjo shndrohet në një agjendë personale, por që e mira është që shoqëria të kërkoj pak më shumë prej sistemit arsimit,
dhe jo të shohim rrugët më të leta se si do duhet kalojmë në përmes shkollimit dhe të përmbyllim ato obligimet ligjore. Aktualisht, debati në shoqëri për sistemin e arsimit të përfshijë tash edhe më gjerë mediat ose edhe sektorin e shoqërisë civile, bëhet në disa fazat të caktuara. Për shembol, kur kemi rezultatet e testeve ndërkomtare, bëhet një zhvillim pak më i madhë. Por që edhe ideja këtune testeve ndërkomtare është që diskutimi duhet bëhet për gjatë kretë periudhës dheri në vlerësimin e arshën. Edhe nuk është fjala vetëm për diskutim, po për diskutim që shpije drejt zhvillimit dhe ndajt ndërmarjes e iniciativa. Kam përshtypjen që reforma e arsimit edhe zhvillimi i sektorit nënkuptohet se diçka shumë e madhe dhe shumë e vështirë, dhe unë që kam përjetu sistemin arsimit në rolet të ndryshme edhe prej perspektivës menagerit, edhe perspektivës profesorit, po edhe prej perspektivës kontribusit në proceset të ndryshme, e kuptoj që kjo nuk është një gjë e lehtë. Por që është më rëndësi të shohim edhe afatet kohore në për cilat kemi kalu dhe nëse shikojmë perspektivën 20 vjeqare ose 30 vjeqare, ose nëse marim prej viteve 90 e këndej, mendoj që rrugëtimi ka qenë mjaftin nga dalshëm dhe kjo paka shumë është prej edhe shumë zhvillimeve tjera, edhe politike, edhe sociale, edhe pamundësisë mbështetje së sektorit të arsimit, sepse nuk kemi indikacionit mira për kontributin tonë në sektorin e arsimit dhe ne e kuptojmë që sektori sigurisë, shëndetësisë dhe gjithë sektor tjerë janë pashtu të rëndësishëm, por që shtetet që kanë zhvillu arsimin kanë vendosë që ta bëjnë prioritet arsimin. Ne në fakt deklarativisht këtë e themi edhe ne si shoqëri, por që nëse marrim parametrat e kontributit që japim në sektorin e arsimit, ne shohim që a i ka qenë një vit, një trajqme dhe pando një ndryshim të madhë, ose pando një pa marë parasysh vullnetit të qeverive të ndryshme, të dekanve të ndryshme, të rektorve të ndryshme, mare e kështu me ra. Zotë Isa Qipi, falimderit shumë për intervistën. Falimderit të dhe. Shikosh të nderuar, ishte kjo intervista me dekanin e Fakultetit Edukimit, Zotë Blerim Saçipi. Ju falimderit që në ndoqët, natën e mirë.